Flasim për kulturë, si gjithmonë në Mirëmëngjes i Kosovë, nderuar teleshikues, festivali i teatrove në Suarek do të jetë një prej aktiviteteve të rëndësishme që do të zhvillohen gjatë këtyre ditëve dhe jemi me drejtoreshën e festivalit në studio, Rabije Kryeziu. Mirëmëngjes, Rozi, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Kolege jona, po njëkohësisht tashmë ju e dini që është edhe në këtë fushën e artit. Në fakt është edicioni i dytë i festivalit të teatrove në Suarek që nisonte dhe mandej përfundon me 10-ta. Me 10-ta dhe ka shumë ngjarje, ka shumë aktivitete, shfaqje, pesë shfaqje i për atje. Po, sa është gati Suareka për festivalin? Suareka gjithmonë ka qenë gati, po menaj, është një vend që njëhet... Që e do kulturën shumë, po, e vërtit. Konsiderohet si vatër e kulturës. Fatë kësish, ne nuk kemi një teatr, një objekt teatrit, po menaj. Dere sa të bëtë gati ajo, ne kemi një qendër kulturore, shtëpia Fellbaut, që jemi shumë të lumtur që është në Suareka, dhe gjithmonë janë të gatshëm i hapë dyrt për ne. Edhe festivalin, do më thani, kemi të zhvendosur në shtëpinë Fellbaut, që fillon sonte për orës 18:00. Gjdo natë ka shfaqe të ndryshme, jemi mundu me ofru komedi, pak ma shumë. Ndo shta edhe për shkak situatave. Ne i bërë shqetarët pak me relaxua, me qesh pak. Po, për shkak situatave të ndryshme tonat që ka kalu Kosova. Po, shpresoj shumë që do të vinë njerëz dhe do të knaqen. Sonte është një premier, që është nga regjizori Ben Apolloni, luajnë Ibrahim Basha dhe Blerina Veseli. Është tekst nga Aga Apolloni, shfaqa quhet Mat. Është gëgja një komedi e lezeqme. Mat, shah mat. Mat. Fix, është edhe një pjesë aty ku gjithë shka jetë avdekje shëndrot në një lojt shahut. I dite, i dite. Aja që lovë, a e dite. Fix, a bone mat. Ja, bone mat. Në në kuptohet. Rozi, për ndryshe, e vështirë për të realizuar një festival teatrosh në të tila ko pandemije që po kalojme dhe kur e dinë... Gjithmonë e vështirë për pandemi, ma ndaj dy fish ma shumë. Për neve tre fish ma shumë. Ose tre fish, po. Për shkak se duhet shumë angazhim dhe duhet këgjë një fokus të madhë, po si kurse edhe për me nda nuk kemi edhe një teatr, ta shkjo puna edhe pandemis, ne du t'jemi sigurisht më të fokusum që ta mbajmë, t'i respektoj masa, ta mbajmë distancen, mos lejojmë të futën në askush pa maska, që t'ketë sigurisht edhe dezinfektus në për gjdo hymje, po shpresoj shumë që t'shkoj mirë dhe t'mos ketë dhe një pasoj. Do t'i bani 50% dhe kapacitetit? Absolutisht po, absolutisht po, edhe ashtu sala nuk është shumë e madhe. Sa ka po? Nuk e di saksisht, po diku derin 50 persona mundet me inza. Kështu që varsisht tani edhe prej pjesës shfaqeve që i nevojitet për skin, po diku afer 50 persona... Hajde gjanë të jetë, pak, me mshil syrin, me mshil njën në sy. Që është dika me mshil kanë e? Kjo koha pandemis nuk është mirë me mshil syrë për vete. Jo, e vërtet është. Për asë kanë tjetër, hesh, më ndras pak kaj si... Nëse ka personat vaksinum, se dhe më thonë, kjo është ajo që po diskutohet gjithë botën. Dhe më thonë, nëse janë 100 personat vaksinum, pëse të mos futët 100? Dhe më thonë, nuk po shpik regula të reja, këtu janë regula që duhet me izbatu, po në faktë është logike kjo. Pasaj edhe pjesa e teatrit janë direkt ka skena, nuk janë balë për balë, janë i me tjetërën, kështë që është paka shumë një loj kujdesin vete, për dalim prej gastronomisë, për shumë kur futën i e balë për balë, edhe aty është reziku pak maj malë, se është direkt. Po shpresoj që t'kaloj mirë. Por të gjithë ata që do t'vinë, sigurisht do të shijojnë shfaqje, janë ardhashës dhe prandaj vinë në teatr, apo flasin pak për itinerari, si do t'jenë ditët vijuse? Po, sigurisht. Sonte, do më thane, përmendëm që është shfaqja matë, ndërka që nesër janë në teatri i qytetit të Voshtris me Qifti Shqyr, është nga Dario For, që regjine ka bë Fazli Muaremi, ndërkash luajnë Blerina Veseli, Besart Bunjako dhe Butrint Muaremi, po i lezaj që të mos i mbet hak as kujt. Ndërkash në natën e tretë, që po i bim me datën 8, është shfaqja Mio nga Shaib Graboci, regjine ka bërë Nasir Shatroli, luajnë Butrint Lumi, Amar Havzi. Në natën e 4 është shfaqja Ura nga Seadet Beqiri dhe regjine ka bërë Astrid Bytyqi, luajnë Avni Dalipi, Afrim Muçaj. Ndërka që për mbyllja në natën e 5, të më thënë me datën 10, është shfaqja e Holy Shit Ilir Bokshi, se dija gudhe më thënë më gjësë. E bonë një farë zhurme, që më mujtë me mbërë hupak. Ose e bazuar në gurë në gjepat e ti, që që e më mirë shfaqja. Nuk këtë diçka që se kemi në zhurme, që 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 shfaqja. Nuk jemi shumë fokusum se që ka mui me thamë. Jo, është shfaqja, emrin zyrtari shfaqjës. Absolutisht, është një shfaqje fantastike, unë e kom pa edhe jem knaq atë shumë edhe
në fakt jam kon ajo që kam insistuar që me marr një shfaqje të tillë. Andoni vetë që kjo, si më thon pjesa e programit, është shumë e rëndësishme në për një festival me pasa programin e mirë. Ju e pasit një premier që është, si më thon, një qerasje që në start për festivalin. Po mandi në një festival që ca ka nisë, nuk e ka ende traditë. Sa është vështirë me i grumbullu shfaqjet edhe thjesht njerëzit me ardhmë aty me pru projektin e tyre. Pjesa më e vështirë është fillimi. Në çdo profesion, jo vetëm në teatr, domethënë se momentin që e bën namin, pastaj thrasin vet për me ardhmë. Po më slasim edhe kufizimet që kemi pas për shkak të kushteve, se jemi mundu që më sket shumë aktor, të më sket shumë skenografi për shkak skenës që nuk e kemi. A janë punën skena po, se është e vogël, a? Shumë e vogël, skena normalisht nuk është skenë e denjë, ndoshta për një shfaqje teatrore, po janë aq të hapun, sa që e kemi një farë ngrësi, e harrojmë që s'kemi teatr në atë shtëpi. Jemi rrit aty, në gjithë suaregës që jemi dim për çka po flasun, unë aty ndjej shumë nostalgjisa që shkoj, edhe menajerët e shtëpis janë shumë të hapur. Ndërkash njeve nga ka kufizu shumë me përzgjedh shfaqet. Edhe pse gjitha këto shfaqet që janë jashtë zakonisht shumë të mira, në shfaqen e fundit që përmendëm luan Adrian Morina dhe Ylber Bardhi, dy aktorë shumë dashur për publikun tonë, edhe nuk kanë hezituar fare për të qenë pjesë e festivalit që neve na ka bënë një lloj nderi, po edhe të tjerë, Tavni Dalipi, Afri Mushaj, që janë nuk janë është festival profesionist. Edhe është këtë dëshira mes profesionistëve që... me përhap frymën e dashurisë për teatrin, apo plus edhe që kolegialiteti është aty. Ne kemi njerëz qytetarë që nuk kanë ndodhur ndonjëherë sa ka qenë shtëpia e kulturës, nuk kanë ndodhur të mos vinë në ndonjë shfaqje që ka në Suarek. Edhe kjo të bën mundi shumë mirë, edhe ndoshta me punon në drejtimin që pse ti mungoj që sa kohë, domethënë ka prej 2017 që nuk ka pas një aktivitet të tillë, ëh. Dy viti i kaluam ka qenë mirë, po në fakt viti i kaluam jo për shkak të pandemisë që kanë masat mos e 2019 apo prapë në shtëpinë e Kërbovit. Po thua mua dhe të gjithë neve sa ka qenë shtëpia e kulturës. Si është e mundur të mos ketë një qytet si Tiranë që organizon shumë festivale, një vend ku mblidhen artistë, që është një qytet i madh, po. Dhe organizon shumë festivale. Kjo pyetje po besoj që duhet më u drejtoj. Jo, Bali Muarema të besoj po na dëgjon kryetari i komunës. Jo, e përshëndesin, po. Jo, vetë që e përshëndesin. Ndërkaq ky ka qenë një fjalë. Është një premtim elektoral që duhet më realizo patjetër. Unë kam përsjell këtë punën e fillimit të rënimit të shtëpisë kulturës, pastaj edhe fillimit të ndërtimit. Premtimet kanë qenë që brenda një viti do të përfundohet gjithçka, mirë, po ka pas diçka komplikime mes komunës dhe atyre investitorëve që i ka bë me stagnu, ndoshta janë në procese, nuk e di se kur do të përfundoj. Edhe pse po të ketë pak dëshirë, besoj që do të shkry brenda një viti. Në fakt, po thuaj që ka, se di për shembull festari është një aktivitet, nuk e di, sa i ka bë festari tash ai ka 20 vjet ndoshta. Gati. Nuk e di, po, do të thonë prej pas luftës është një aktivitet që ka shumë. Moj men që kam qenë e vogël kur kam qenë pjesë e stajit. E di, po, e përqenë të dhune, do të thonë, sa, shumë të vogël ju moj men juve. E, në falë të modestia. Po, në fakt, e di që ka një dashuri shumë të madhe për aktivitetet kulturore në përgjithësi. Ti po më thuaj që ta zëm nëse do të kishte një teatr në Suarek, kishme pas edhe publik, kishme pas aktivitete. As që dyshoj, as që dyshoj. Atë trup mande rezidente teatri. Ne kemi aktor, kemi regjisor shumë të mirë Suarekës, domethënë pa dal jashtë Suarekës, edhe besoj që përpos që ish plotsuni teatr rezident primat mirëve, mos të jem shumë modeste, se kemi vërtet kemi aktor shumë. Vërtet kemi aktor shumë të mirë. Për jashtë o meje. Jo, definitivisht ti edhe e përcjell kulturën, po. Që je në hap me gjithçka që ndodh, e updateuar me gjithçka që ndodh rreth teatrit. Prandaj se ka potencial mjaftueshëm Tirana për të ofruar edhe jo vetëm për qytetarët e komunës vet, por edhe për te. Absolutisht, në momentin që kjo nëse kish pas një teatr, besoj që kishim qenë më të lirë ndoshta me i ftuar edhe njerëz prej jashtë qytetit të Tiranës. Ne kemi problemin ndoshta kryesor që sonte ka me pas publik, unë jam shumë e sigurt, mirë po, shqecimi maj madhë është nëse vinë edhe nuk kanë si të më ullë, po, ajo është shqecimi maj madhë, se mëzi kam prit, mi ufru diçka na si artist, edhe me po më knash, pak me harru ndështë ta është ai momenti kur hynë teatr dhe harru në gjithë qka qka është të ndodhë jashtë, e nuk e kemi atë luks, ta kemi qdo ditë. Kështu që kjo është ndështë ta keqardja maj madhë prej meje që shpresoj që mos ndodh, po të njëjtën kohë edhe kemi dëshirë me ndodh, për shkak me kallëzu që ka interesim të publikut tonë, se në fund fundi gjithçka bëhet për publikun. Pa tjetër, po, se dhe mas s'ka lezet një aktivitet kulturor nëse nuk ka një bashk, si me thonë, bashk rëndim. A ka patur interesim qytetarët për të ardhur, jo vetëm sonte në premier, por edhe për shfaqjet e të tjera gjatë ditë. Në edicion e kaluar mund të flasim se tash vetëm se meqense është shpall edhe kalendari zyrtar.
parë. Absolutisht, ne kemi bërë dhe ftesa zyrtare, mirë po çdo gjë është gratis, do të thotë hyrja është falas, edhe kushdo që është interesuar mundet me art. Kemi pas interesum, e kam një ekip fantastik të tre djemve. Që është Brahim Basha, Butrinti dhe Astriti, që nuk hezitojnë, kanë dalë, kanë ftu njerëz, si pas yre gjithçka është në rregull edhe janë shumë të interesuar njerëzit. Po në fakt sa është vështirë Rabije se përmendet ti që është shumë vështirë me organizuar një festival, sidomos një festival mande që nuk është komercial, edhe mande një festival që mbahet në një qytet më të vogël të Kosovës, edhe një festival që nuk e ka teatrin. Po bëni ku organizohet në një shtëpi që, si më thonë, jeni me qira, jeni jabanxhi aty. Po më pas kresu, ku është lezeti e organizimit. Po më është shumë më lehtë. Po nuk ka kuptim me njëri punës pas bëjnë jetën më të vogël. Është vërtet. Po ka vështirësi sa dusha, po. Se sponsorizimi mungon. Sa dush, sigurisht na e dim që investitorët pa pas një vegs ku mundet me nxjerr diçka, nuk është është edhe shumë i interesuar për të investuar. Neve na ka mbështet Ministria Kulturës që pak a shumë e falenderojmë për shkak se ne e dim shumë atë cilat i ndalë Ministria Kulturës nuk janë adekuate, nuk janë të mjaftushme, as për shfaqje, as për festivale, as më tepër. Pra ndaj edhe kemi mbet në Kosovë, po kjo nuk do të që ne nuk kemi synim të bëjmë festivalin ndërkombëtar edhe me shpresën që kur ndërtohet teatri i ri, ta kemi një teatr mashtor. Si a keni vënë emrin festivalit? As ka një emër. Festivali Teatrove të Suare. FTS. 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 Ju thoi që edhe ju dy vini sonte. Jesi në linjë jashtë tani, kështu që s'pe mori unë. Jo, jo, jo. Se besoj unë, emër dhe druzi po flasë. Absolutisht. Një potencial si ti me shumë me metë. Jo, jo, po, kjo e thama jërë që... Ka muj me t'lonë, po me t'lonë. Oke, janë në konë, pranoj. Apo jo. Ajde, në gjë, Ruzi, po, Për posë Suarekës, a keni mendu të alet vizit pak festivalin në qytetet tjera? Për posë asaj që tha që do të bëni ndërkomtar, ose keni synim të bëni ndërkomtar? Festivalin nuk besoj që nuk e kemi diskutua dhe nuk besoj që ndërshta është... është tipik i Therandës? Po, është tipik i Therandës, nuk është ndërshta për mu lëviz, mirë pa jo që kemi mendu dhe që kemi planifiku vitet e ardhshme, me shpresën gjithmonë që do të kemi mbështetje edhe do të bëhet edhe qendra, domethënë teatri, të angazhojmë edhe artistë të tjerë, cilë të fushave ndryshme, ne kemi një shkollë teknike që është, dhe më thënë, ka kapacitetit të jashtëzakonshme edhe në artë, edhe besojmë që në vitin arshëm të organizojmë workshopet të ndryshme, të organizojmë trajnime, në mënyrë që sidomos maturantëve, cilë të janë të interesum të vinë në fakultetin e arteve, ta kenë paka shumë një urinë se me që ka kanë më u përbohë. Ta marim një bazë shumë maherë, ta marim një bazë pak maherë, ne edhim që kur shka në teatr, ti e ndrën dhe shtatë bosh aktor, ose regjizor, ose ku e di skenarist, skenograf, gjithë shka që përshjet me artin. E momentalisht ne nuk kemi, pra ndaj edhe ka munges të studentve që janë regjistru në fakultetin e artëve. Kushe publiku për shumë dhe teatrin të farik? Janë trit, janë të matë më shumë, generata, si me thone, mesme? Sigurisht, a krejt? Janë krejt, mirë po matë më shuarit e vetëm se e kanë këtë tradit prej kohë më parë. Edhe ninat mungesën do shta pak më shumë. Ne kemi pas edhe folklorin që ka qenë në shta në zonë shumë edhe e në mësu. Që ka qenë i vetëmi vend shtëpia kulturës ku gjithë jenë drejtua ndej. Edhe, po edhe të rritë nuk është të mungojnë. I keni dhe shatrat e mdoja, mandej dhe suharega, si në është ajo që tha Alketa me Lëviz, në është ta me Lëviz gjatë vitit me aktivitete edhe atje, për shumë, në ato shatrat shumë mdoja që janë edhe, që nuk është që ka shumë aktivitete, po. Jo, absolutisht, jo, ketë është esenca se a do të kemi një vend, a do të kemi kushte. Një adres njerë, po. Teatri është kultur, filmi është kultur, shfaqja është kultur, ne gjithë kemi televizor në shpi, po shkollë teatr për me pa shfaqje. Është një bot tjetër. Absolutisht, Ma me kompetencë, jo është e vërtet. Jo me kompetencë, jo është e vërtet. Se jesë, është e vërtet. I shkeni dhe të rrasat e teatrë, të dhe na i shkeni po ma shkurt, veç kur prezentojmë në sen. Jo, ke dashuria për skenën, ndoshta është pak ma e madhe, se e një pak ma ndryshe. Në ka njerë, ndoshta dhe njerëzit qyrin që dhe qëmë se, pa për teatrë jetë të folë, ma për drasa. Jo, jo për drasa. Po ku di, unë dina të jetë drasa ve. Mirë, jo vetëm ku lujë, po kur shoj, kur shoj shfaqet kolegëve, si Thashu, nuk jam njëri kompetent për me folë. Jo, thjesht nga jo që din, a ka nisë, a thjesht... Faza e parë është përfundu, mirë po ka pas diçka, sepse... Ka lokacioni, ka nisë përfundu. Ka lokacioni, ka qenë vendi jetërish shtëpisë e kulturës. Faza e parë, do me thënë, ndërtimit vetëm se ka përfundu, edhe aty ka stagnu gjithë shka. Do me thënë, duke që është një objekt ma shtoshtë do tjetë, po, duke
që do të jetë një punim shumë I mirë, për shkak se shihet prej çdo herë kushdo që kalon asaj rrugës që shkon për Prizren, e sheh që vetëm se është ndërtu, domethënë 2 katë ose 3. E çka ta merr qafe dulës e poshtë ka art on jer. ka art. Se më bën këtë kufizim. Çë diçka territoriale si natyrë. Aha. Okay. Lokaliste. Deri poshtë atje për një vërtet ka. Jo ti the poshtë, e i bën ti je pjesën e sipërme. Jo, unë jam te Prizreni atje. Po dhe. Pasi kalon. Pasi kalon. Okay. Po nuk është që shtëpia e Fellbaut na ka bën me një edhe aq mungesën sepse janë vërtet. E kush është shtëpia e Fellbaut? Qendrinore në Zvarek, që është ndërtuar mas luftës, është investim gjerman që është bërë aty. Mirë, po e kanë marrë aq mirë menaxher se ne dim nganjëherë me. A dhe pse di se kur në vitin e parë nuk e di ose në vitin e parë se kur është hap kam qenë atje me prezantuar. Kam qenë me prezantuar me atë hapjen me preshiritin, kështu që e di sakt për çfarë. Inaugurusi. E vi ka prej dashurita gjatë jetës po. Rabije, shumë faleminderit. Po më dëgjoni në shfaqje improvizuese këtu po më duket sa bërë. Duket shumë lezetshëm, besoj që çështë do të shkojë edhe festivali. Jo, festivali s'ka çfarë. S'ka mundësi me shumë ndryshe. Kur nis, si më thon kur nis këtu, kur nis me kamën e hajrit, djathtë në vjet. Kamën e mirë, kamën e djathtë, okay. S'ka çfarë bashkë mirë. Faleminderit shumë çirë sot. Faleminderit. Faleminderit. Meqen se janë edhe komedi, kështu që le t'ja japim këtë frymë që nga mëngjesi sot deri në mbrëmje edhe për 5 ditët e radhës të festivalit. Faleminderit Rozi që ishe me ne. Faleminderit juve shumë. Merci. E, po shkojmë tash me marketing, janë disa sekonda marketing, më njerëm pas rikthejmë edhe me shumë materialit të tjera, sot levizim në për Kosovë në fakta. Shkojmë gjakovë pas pak, se diku jashe hajrin, gjithë shkaje.